Я ведь еще на сайте на мира, я. Еще люблю парафинами. Мы здесь... Ашкольм? Ай, кидай 0,23, мы тем по, а? Мы про кто лим, осо. Все с ней живем, да, не? А сред, горы? Kadot me kyrë, qik ne o qik ne? Ne, te kyrë kallë. Unë. A shkojmë? Shkojmë. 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 Me shpërdeku. Shqyshëm. Ani në shkojmë në Ramosh. Po, e di. Baba jam e lëve, nëna jam e rru. Këma bënke. Këma bënke që e këmara? Ha? Ja, shumë mirë. Ti thu përshë vitiri ma bënke. Kjo, shkojmë. A jam mirë dhe që... A jam dhe, vëla? Që që a jam... Që që a jam... Që Pani, që? Ndrasje, qëra. Ma së më qitë... Ma së më qitë... Ma së më qitë kështu e rinë... Qërë ku e ki gruna të kalëzën, a jena mirë, anjitë. Që qërë anë jam me kësi. E kjo na. Mirë mrama të gjithëve, mirë se takohemi në stinën e re, pra në vitin 2005 edhe njëherë, të gjithëve urime dhe ju prift e mbara. Did you understand anything what no, I said? No, I didn't say a word you said. How do you say hello? Tunja tjeta. Tunja tjeta. One of the segments of your show that I like most is jaywalking. Right. What kind of answers will you get if you ask people where is Kosovo? You know, most people don't know where Washington, D.C. is, so I can't imagine what they'd say in Kosovo. You know where is Pristina? I doubt it. Pristina? Yeah. No. You don't know? No. It's in New York? Oh, it's in New York. Mm-hmm. But Americans are not very good. They don't know much about the international mm-hmm. scene. And they do need to know more. Americans are not as well educated as they should be on world politics. But, yeah, Kosovo, you'd laugh at the answers. I'm sure they'd oh, Kosovo, isn't that near Virginia? I mean, I'm sure you'd get something. Yeah. Between Europe and Asia. Between Europe and Asia. Okay. You footing around with my feelings has been too hard on me. Just listen to my voice, think of something nice. Luckily enough to be nominated for 3 Grammys and 1 for Bridget Jones's Diary as well, so a total of 4. And I'm just thrilled to be doing what I'm doing and making music because it's my number one love and passion. Kukushu këtu, cilë është? Unë bra. Ti e besi? Besar, si, po. Si mësuse? Po mësuse jam. Po, si e mësuse? Mësuse jam duke Portokallia, pasaj këshu jam besi unë. Okay. Besi kush jetë e se po pysin ata në Kosovë? Kush jam unë? Po. Besi më? Po besi kush? Bi emrin do di? Po. Besar të kalaku. Nesë po kuptohem. A ti do të flasë në mëndonë si që flasë me mësusin dhe pasaj kuptohemi ma mirë? Ku, ashtu heqë nuk të marvash. Bra. Këtë vit marova gjimnazin, shkollën e mesme. Po. Jam në vit parë për ekonomik me part-time. Mm-hmm. Dhe si thosh, nuk pata kohë, ndër nuk kam moshën e duhur që të kem mbaruar akademinë. Megjithatë, them që është një diçka që do realizohet, domethënë me kalimin e kohës. Çka? Okay. Mirë. Okay. Po jo çka, domethënë kështu, domethënë kuptojmë, ja? Më kupton? Më kuptoj. Sa vjet punoni kredit në Portokalli? Nuk jam i sigurt, duhet pyesësh drejtorin e Portokallis. Po besoj se janë rreth 30 veta. Jo, gjithë gëzuar vit me ri. I thom gjithë fat, i thom lumtni. E ne i thom gjithëve mojnë në të të majrë gjove thuj e ne që thom o tjetër u e thom e një jure juve sësese e ne sa më shumë ashtu gjove ti ha gjove po me urime edhe ty edhe taj po ullu dhe të shi
Masi që jam edhe vetë bjondin artificiale, atëherë dhe t'ju kalëzën një barcelet. Pse vinë bjondinat në Londër? Sepse mendojnë se Big Benny është mashkull.